Këtë vit punojnësit e portit të Shëngjinit nuk kanë çuar asnjë rrogë në familjet e tyre. Kjo u bë shkak që ata të protestojnë sërish dhe të kërkojnë pagat e 3 muajve, pasi nuk janë në gjendje të paguajnë për detyrimet e përditshme. Punojnësit thonë se porti nuk ka asnjë të ardhur, ndërkohë që ata mbeten në pritje të pagave. Ata vetëm përdorin një metodë pa përgjegjësie, si dhe mundohen me shpang në çdo moment. Kur të vinë lek do të vapim, kur të vinë lek do të vapim, lek nuk vinë asnjëherë. Jina me kredi, jina pa buk, jina me halle. Dhe kjo nërmonë ja ka që pa përgjeshme, sa nuk na e asë një rrugë zhjive, asë rrugë dalje. Nuk ka të orë në thot portin, nuk i kanë, nuk e di se si i menagjojnë, se si i bajnë punë të tyne, por ka fillu të ndaj pagat me pikatore, diku ja ka dhanë, diku i se ka dhanë. Unë jam me kredi në bankë, kam 3 muaj si unë, sot banka kërkon konfiskimin e banesës se nuk kam pagu kredin në mungesë pagesës. Jam për copën e buks, e baj thirrje ati zotit kryeminister që ti po ngre rrogat, normale nuk na paguën as rrogat. Punonjësit sugjerojnë si zgjidhje e shpalljen e falimentit të portit ashtu siç e parashikon ligji, por drejtuesit refuzojnë ta bëjnë këtë. Ata paralajmërojnë për shkallëzim të protestave dhe bllokim të portit nëse nuk marrin pagat. Vetë drejtuesit ndërmore se kanë kriju këtë kaos, se këta nuk shpallin falimentin, si ka ligji i shtetit, kur në mora s'kyrën të arna, se nëjna shëa shtetëror, vetë administrus. Dhe këta nuk ishë shpall falimentin, a këtë e thjeshtë. Ne do të vazhdojmë protestën, edhe në qofë se nuk do të marrin masë, më në pagu, ne do të blokojmë portin. Nëra se ndërmore nuk në jep rrogat, u bajthire kolektivit punës, gjithve, lajmëri, të gjitha, na do të pashkallëzojmë protestën. Punojnësit akuzojnë se shkak për falimentimin e portit, një ndërmarrje me vetë financim, është keq menaxhimin nga drejtuesit. Në portin e Shëngjinit janë 117 punonjës që po përballen me mungesën e pagave e që kërkojnë të jepet zgjidhje menjëhershme kësaj situate.